Nxënës të dashur, përshëndetje. Sot në lëndën e historisë do trajtojmë temën objekte të rëndësishme të vendbanimit tim. Këtë temë e gjejmë në faqet 60 dhe 61 të tekstit. Në këtë temë mësimore do identifikojmë institucionet vendore dhe objektet social-kulturore të qytetit apo fshatit tuaj. Do shpjegoni me fjalorin e fushës funksionin që kryen bashkia dhe këshilli i qarkut. Do vlerësoni rëndësinë e institucioneve vendore për zhvillimin e qytetit apo fshatit që përfshin bashkia e qarku. Fjalët kyçe ose fjalët kryesore janë qeverisje vendore, bashki, këshilli i qarkut, banka, objekte social-kulturore. Mësimi sot është ndarë në tri çështje: ndërtesat e qeverisjes vendore, objektet social-kulturore, fshatrat janë bërë pjesë e bashkive. Në qendër të çdo qyteti ndodhen ndërtesat e qeverisjes vendore, siç është bashkia. Por në qytet ka edhe dyqane, lokale dhe objekte social-kulturore. Fshati dikur qeverisej si komunë, ndryshe nga sot që është bërë pjesë e bashkisë. Ndërtesat e qeverisjes vendore. Në qendër të qyteteve ndodhen ndërtesat e institucioneve të qeverisjes vendore, bashkia dhe këshilli i qarkut. Bashkia përfshin qytetin qendër dhe fshatrat rreth tij. Bashkia drejtohet nga kryetari i bashkisë dhe mendimet kryesore merren nga këshilli bashkiak. Këta zgjidhen një herë në 4 vjet. Këshilli i qarkut përbëhet nga këshilltarë të zgjedhur nga bashkitë dhe fshatrat e qarkut. Ky këshill merr vendime të rëndësishme për zhvillimin e qyteteve dhe të fshatrave që përfshin qarku. Në të majt kemi një foto apo pamje të bashkisë së Tiranës, e cila ndodhet në qendër të Tiranës. Objektet social-kulturore. Në qytet, ju e dini, ka dyqane, lokale, ndërmarje të ndryshme, ku janë të punësuar shumë njerëz. Për zhvillimin e ekonomisë, një rëndësi të veçantë kanë bankat, dhe në qytetet e mëdha ka disa të tilla. Ka gjithashtu objekte social-kulturore si stadium, pallat sporti, kinema, teatr, biblioteka, posta, disa shkolla nënvjeçare dhe të mesme. Në spitalin rajonal kurohen njerëz nga i gjithë qarku. Më poshtë kemi dy foto që u përkasin objekteve social-kulturore, ku kemi një shtëpi muze në qytetin e Lushnjës dhe teatrin kombëtar në Tiranë. Fshatrat janë bërë pjesë e bashkive. Dikur fshatrat qeverisheshin si komuna, ku disa fshatra përbënin një të tillë. Ditët e sotme ato janë bërë pjesë e bashkive të mëdha. Drejtuesit e bashkive, për të kujdesur për fshatin, caktojnë një administrator. Rrugët automobilistike se të çojnë drejt në qendër të fshatit. Me rrugë të asfaltuara, ai lidhet jo vetëm me qytetin, por edhe me fshatra të tjera. Pothuaj të gjitha shtëpitë e fshatit janë bërë të reja. Në qendër të fshatit është shkolla dhe qendra shëndetësore. Banorët atje janë dashamirës edhe me çdo kalimtar. Fshati është vërtet i bukur dhe atje sot jetohet mirë. Pasaj përket punës me tekstit, do lexoni informacionin në dhënë. Në fletoren e detyrave të klasës do të përgjigjeni me shkrim pyetjeve të rubrikës Provo veten, dhe si do t'ju shtëpije, do shkruani në fletore një përshkrim të vendbanimit tuaj, duke u përqendruar te objektet e rëndësishme social-kulturore të vendbanimit. Mirupafshim.